Ndërkohë, presidenti Vuçiç ka krahasuar Kosovën me një adoleshent të pabindur pas takimit që zhvilloi me Josep Borrell dhe Miroslav Lajçak. Vuçiç ka refuzuar një takim me kryeministrin Kurti, duke thënë se nuk mund të takohej me dikë që shkakton çdo ditë konflikt. Unë kam ardhur gjithmonë në çdo bisedë sepse besoj se dialogu është i rëndësishëm dhe shërues. Në këtë moment nuk shoh asnjë arsye për të takuar me një njeri që shkakton konflikte çdo ditë. Është ideologjia e tij fanatike. Mendoj se kjo do të shkaktonte dëm. Unë jam gjithmonë i gatshëm të flas me përfaqësuesit europian. Qytetarët e Serbisë duhet ta kuptojnë një gjë. Kosova nuk ra nga qielli. Për numrin më të madh të vendeve të Bashkimit Evropian është një shtet i pavarur. Është fëmia e tyre, adoleshenti u çmend, arriti në një moshë të çmendur, por ata ende kujdesen për fëmijën e tyre, tha Vuçiç. Pozicioni ynë është shumë i vështirë, gjithçka që vlen për Ukrainën nuk vlen për Serbin. Duhet të mësohemi me të. Ajo që ne kërkojmë është thjesht një marrëdhënie normale, asgjë më shumë, tha presidenti Vuçiç, duke ju referuar takimit. Vuçiç tha se e kupton dëshirën e tyre për të zgjidhur problemet përmes bisedimeve. Ai tha se do të bënte gjithçka që mundej në këtë proces. Unë po them atë që kam insistuar. Për ne problemi më i madh nuk është një, dy, tre situata, por fakti që regjimi Kurtit për të dytin apo të tretin vit radhazi po përpiqet t'i dëboj serbët, t'i largoj nga vatrat e tyre. A janë arrestimet, rrahjet, zgjedhjet me pjesëmarrje 3-4%, ndalimi çdo kamioni me targa serbe. Borrell dhe Lajçak i kam dhënë raport mjekësor për të parë shkallën e lëndimeve të serbëve të arrestuar. Kam frikë se gjithçka ka shkuar shumë larg, se njerëzit nuk e kanë kuptuar atë që kam thënë 2 vjet më parë. Shumë e shohin këtë, por ende kanë frikë nga rrojet e adoleshentit të pabindur. Duhet të përballemi me pasojat, ndaj nuk kemi ku të shkojmë, duhet të jemi me njerëzit tanë në Kosovë, duke respektuar kartën e Organizatës së Kombeve të Bashkuara dhe rezolutën 1244, të cilës ata i referohen, por që nuk e respektojnë, tha Vuçiç pas takimit.